sepse është temë që i takon Kosovës në mënyrë bilaterale me Republikën Federale të Gjermanisë. Na kemi diskutu vetëm për sërbët e Kosovës që kanë pas pasaportat të Serbisë, e që më pas taj ata nuk kanë pas drejt me shfrytëzu liberalizimin e vizave në momentin kur ka marrë Serbia lirinë e lëvizjes. Në rastet e tilla, çfarë duhet të bëjmë? Do të thonë, ku duhet të drejtohen qytetarët kosovarë? Për shkak se ata thonë që as konsulatat, as ambasada atje nuk po ju jep zgjidhje. Dhe se si do të mund të zgjidhet ky problem? Duhemi me po edhe çështjen e dorëzimit e komplet dokumentacionit për shtetësi. Mos kanë dorëzuar ndonjë certifikat lindje ose martese të ish Federatës Jugoslave. Këto duhemi me po në komplet këtë farë pasyre, por kjo duhet me uzgjidh në mes të Kosovës dhe Gjermanisë për mes marveshjeve që janë dhe që mund të bëhen në të armën, e që natyrisht kjo duhet me u adresu sa ma shpejt nga ona e Ministrisë Punëve të Brendshme për mes Ministrisë Punëve të Jashme të Republika Federale Gjermanisë. Bazuar në informacionet që ne i kemi, ose intervistat që kemi pasur me qytetarët, edhe me vetë konsulatat që janë në Gjermani, ato thonë që ky problem është që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës dhe e kanë adresuar gjithmonë në Ministrinë e Jashtme, por kur nuk kanë gjetë zgjidhje. Po të kishë qenë Gjermania që nuk e nje pavarësinë e Kosovës, kjo mund të diskutoj, por Gjermania është në mesin e shtetet para që kanë njoftë Republikën e Kosovës. Andaj, në këtë rast, këto probleme duhet me u adresu në mënyrë zyrtare, nga ona e gjithë qytetarëve tek institucionet e Kosovës, për mes këtu në konsulata dhe ambasata, dhe më pastaj, nëse ka raste shumë, që mund janë me 10 raste qindra, atëre qeveria Kosovës në takimin bilaterale me qeverinë federale gjermane duhet me adresu, dhe kjo është mënyra e vetme dhe zyrtare që mund me adresu këtë problem. A mund t'i menjanojmë çështjet politike këtu, apo është ndonjë çështje politike apo teknike, nëse mund të themi? Për shkak se është e drejtë edhe qytetarëve me mendu që kjo çështje ka të bëjë diçka me ndonjë marrëveshje të fshehtë? Nuk ka marrëveshje të fshehtë nëse po pyetni në raport mes Kosovës dhe Serbisë. Jo, nuk ka, sepse kjo është çështje bilaterale, është çështje e brendshme e Kosovës se si e rregullojmë na me shtetet anëtare të BE-s ose edhe me Shqipërinë ose edhe me Zvicrën. Për shembull, unë kam një rast ku në Amerikë, në momentin kur ka aplikuar një afër, ai ka deponu pasaportën e ish Republikës Jugoslave dhe është regjistruar si shtetas Jugoslav. Por momentin kur i është dal pasaporta amerikane, me një pyetje të thjeshtë atij tek zyrtarja që ka lëshuar pasaporta, ai e ka deponuar certifikatën e re të Republikës Kosovës dhe aty na automatikisht i është vendosur shtetësia kosovare. Domethënë, po që mos kishte ndërhyrë ai garanti kishte dal shtetësia Jugoslave, por momentin kur ka ndërhyrë dhe ka deponuar certifikatën e re, kjo i është rregulluar dhe i ka dal kosovar. Por në këto raste natyrisht duhet ministria jonë e brendshme, ministria e punëve të jashtme me ia adresu, sepse sinqerisht janë probleme që i ballafaqojnë sidomos mërgatën tonë që udhëton çdo verë ose çdo festë në drejtim Kosovës.